Përmes një VKM-je, qeveria shqiptare ka shtuar numrin e punimeve që qytetarët mund të kryejnë pa marrë leje ndërtimi, çka përkthehet në kostot ulura për ta. Veç ndërhyrjeve të mirëmbajtjes së zakonshme, të cilat nuk kanë nevojë për t'u pajisur me leje ndërtimi dhe mund të kryhen pa paraqitur deklaratë paraprake punimesh, mund të bëhen edhe një sër ndërhyrjesh të tjera të jashtme në objekte por edhe punime të brendshme, pa pasur nevojë për leje nga pushteti vendor. Vendimi i qeverisë ndan në tre grupime: punime të jashtme, siç janë riparimi dhe zvëncimi i rifiniturave të jashtme të ndërtesave, me kusht që të ruhen karakteristikat origjinale të tyre, siç janë rifreskimi i lëryrjes, suvatimit dhe veshjes së fasadave, si dhe vendosja e skelave, ndërhyrjet me qëllim ruajtjen apo rritjen e eficiencës energjetike dhe akustike në një strukturë ekzistuese që nuk prekin sistemin konstruktiv të ndërtesës, riparimi dhe zvëncimi i dritareve dhe i dyerve, qepenave dhe vitrinave, zvëncimi, riparimi pjesëshëm i mbulesës së çatis, riparimi dhe zvëncimi i ulluqeve dhe joxhakëve, riparimi i balkoneve, vendosja e hekurave mbrojtës në dritare, vendosja e tendave të diellit dhe rrjetave kundër mushkonjave. Po ashtu nuk kërkohet leje dhe mund të kryhen punime pa njoftim paraprak edhe për sistemimin e oboreve, sistemimin e shtresave të dheut, por jo betonizimin e tyre, riparimi i rrethimeve ekzistuese, realizimi i rrethimeve me struktura të lehta dhe pa themele. Ndërkohë që sa u përket ndërhyrjeve të brendshme, me ndryshimet e reja të vendimit të qeverisë, mund të bëhen pa leje punimet, riparimi dhe rinovimi i dyshemeve, riparimi dhe restaurimi suvas, riparimi dhe rinovimi i dyerve dhe dritareve, hapja dhe mbyllja e dyerve të brendshme, krijimi, eliminimi ose ndryshimi mureve ndarës të brendshëm, por jo atyre mbajtës, realizimi i impianteve të reja higjeno-sanitare. Në vendimin e qeverisë përfshihen edhe një sër ndryshimesh të tjera, të cilat i japin më shumë kompetenca Këshillit të Rregullimit të Territorit, duke i reduktuar kompetencat bashkive për lejet e ndërtimit që zhvillohen me faza. Këto ndryshime ligjore kanë hyrë tashmë në fuqi dhe punimet e lejuara mund të aplikohen nga të gjithë qytetarët.